Një zjarri i përmasave të mëdha ka rënë në mbrëmjen e djeshme në një nga godinat e ish-firmës Gjallica në Vlorë. Bëhet me dije se ky zjarr ka qenë i qëllimshëm, por ne për më shumë detaje do shkojmë në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Armand Xhelili. Armand, të përshëndes, çfarë detaje të tjera mund të na thuash në lidhje me këtë ngjarje? Po, përshëndetje. Në fakt, sikur se e thatë edhe juve, mbrëmjen e djeshme rreth orës 21:15 minuta, një zjarr ka rënë në një prej godinave të braktisë, ose më saktë një nga 25 firmat piramidale të vitit 97, ish Gjallica, e vendosur kjo në rrugën nacional ose në aksin e vjetër Vlorë Ske, Fier Vlorë, pra në fshatit të Skropotinës. Brënda në ndërmarit të vjetër kanë qënë hendeqe me ushqim bagëti, çka dyshohet e qenë i qëllimshëm, ku janë dashur dy automjete të zjarfikses, si dhe policia e cila ka ardhur mbrëmjen e djeshme. Por duhet të theksuar se zjarri i cili ka qenë i përmasave të mëdha ka vjur deri në orët e vona të mbrëmjes, ndërkohë që është shurë plotësisht nga forcat e zjarfikses mëngjesin e sotëm. Godinat e ish Gjallicës kanë funksionuar deri në vitin e 97, ka qenë një nga 25 firma piramidale, të cilat u prishën në vitin 97. Ka funksionuar më pas një pik karburanti ose më saktë edhe një ambient lokali ku tashmë janë thjesht rënoja dhe janë të sekuestruara nga banka private, kjo për shkak të procedurave në të cilën kjo godinë nuk mund të përdorej më nga persona të tjerë. Ka që një godinë e vjetër e cila është përdorur nga banorët të zonës, ku kanë strehuar në 3 apo 4 vitet e fundit materiale ose ushqim bagëtish dhe materiale të tjera që ka i kanë lënë aty. Është një godinë e cila nuk është tashmë në administrimin as kujt, por ka qenë thjesht një godinë e braktisë ku është përdorur si bazë për strehimin e ushqimit të bagëtive. Mbrëmjen e djeshme gjithsesi është ende duke u hetuar. Nëse ka qenë një pakujdesi e ndonjë personi që mund të ketë harruar ndonjë birë cigareje apo ka qenë një zjarrvënie e qëllimshme. Gjithsesi grupi ekspertë i cili ka qenë mbrëmjen e djeshme deri në orët e vona të mbrëmjes dyshoi se kjo është djegur qëllimisht, ndoshta për shkak të ndaj person i cili mund të ketë patur konflikte me atë çka ka patur hendeqet e jonës. Gjithsesi ajo çka duhet të them, mbrëmjen e djeshme kur dhe zjarri nisi ku desh deri rreth orës 3:00 të mëngjesit, por edhe në orët e para të mëngjesit sot rreth orës 7 i cili u shua totalisht plakën, nuk ka qenë asnjë prej personave në të cilën të ndihmonte qoftë policin apo edhe zjarfiksin për të gjetur autorin apo nëse ka patur ndonjë konflikt të fundit çka çoi në këtë dëm të gjithë si gjallë ose të ushqimit të gjithë si gjallë. Armand, në këto momente që ne flasim, a ka të dyshuar nga ana e policisë apo edhe të shoqëruar për këtë akt të qëllimshëm? Në fakt ditën e djeshme në momentet në të cilën kanë qenë dy automjete të zjarfikses si dhe 6 efektiv të zjarfikses, ka mbritur edhe policia së bashku me grupin e ekspertëve për të marrë dhe pyetje personin i cili mund të kishte strehuar ushqimin e gjithë së gjallë. Janë marrë disa persona në pyetje, por që askush nuk është shoqëruar lidhë me atë rast. Gjithsesi, ka disa biznese në të cilën ka kamera sigurie në aksin e vjetër, ku ka qenë edhe firma piramidale Gjallica, por që në pozicioni geografik në të cilën ndodhen këto godina, tashmë dhe me krimin autostradës Vlorë Fier, bën që kushdo mund të ketë qenë personi që ka djegur pikërisht e ka dhënë flakën godinave të vjetra, mund të kalojë qoftë nga ana autostradës, por edhe nga ana e aksit të vjetër rrugës nacionale Vlorë Fier, gjë që ende nuk ka asnjë person të dyshuar ku policia ta arrestoj apo ta ndaloj lidhur me zjarin i cili në fakt ishte goxhaj për masave të mëdha mbrëmjen e djeshme. Ndërkohë, Armand, gjatë momentit të rënjes së zjarrit, a ka patur banesa afër kësaj magazine që mund të rrezikonin? Po, ishte një magazin e ndërtuar me strukturë betoni, çka ishte në fakt u izolua në kohë nga zjarfiksja për mos përhapjen e akve. Por që në fare pranë i Gjallicës janë disa fabrika vaji, por edhe objektet të tjera, por që nuk rrezikoheshin këto për shkak të strukturës e cila është me beton. Nëse në fakt do të ishte një strukturë tjetër që mund të ishte me drasë, atëherë do të ishte me të vërtet, do të rrezikoheshin banesa të tjera të cilën ndodheshin fare pranë.
Mirë Armand, të falenderoj për të gjitha detajet që përcolle në studio në lidhje me këtë ngjarje të ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës. Faleminderit.